Kemi mbajtur rregull dhe kryer punë, se s'kem pas dikur shtet, fort jam mbështetur në kanun dhe s'i lam të keqes shteg. Këtë kanun, gojë më gojë, veriorët në Shqipëri asnjëherë s'e harrojnë brez pas brezi deri në fëmijë. Është princi Lekë Dukagjini, është i madhi Shtjefën Gjeçovi, në kapituj ata e shtini dhe gjitha fjalët ai i mblodhi. Prift qe vërtet Gjeçovi që shërbeu në veri, tana fjalët shqip i mblodhi si në Kosovë edhe në Shqipëri. Dhe përkthyes në letërsi dhe në shkenca juridiksion, nëpër libra pena e tij të gjithë kombit i kontribon. Dhe një herë falënderim Gjeçovit që sot nuk jeton, atë e vranë atje në Zym, por i shkruar prapë ai rron.